Vetëm pak ditë pas akuzave ndaj presidentit të ekipit të Bylisit, Besnik Kaplanaj, ky i fundit shpalli dorëheqjen. Ajo akuzua se ka qëlluar me mjetet të forta në kokë delegatin e Federatës Shqiptare të Futbolit, Besnik Çela, gjatë ndeshjes Bylisi-Laçi, ndërkohë që policia e Fierit e shpalli në kërkim pas këtij incidenti. Megjithatë, në linjë telefonike për Ora News, Besnik Kaplanaj, duke u vedorzuar në polici, ka rrëfyer të gjithë ngjarjen, ndërsa ka hedhur poshtë edhe akuzat duke theksuar se është abuzuar shumë me emrin e tij. Po, pasi e përmua, dje mas dite që ka pasur një urdhë ndalimi për mua, atëherë më njëherë vendosa që të paraqitem për ballë drejtësisë. Pasi është dhënë një penallti minuta të shtesë, është akorduar një penallti minuta të shtesë, me kërkoj të ndihmë nga delegati Bec Çela, Besnik Çela, dhe nga stafi im që të qitonin të tifozët që të sigurët ishin tepër të rritur, kam hyrë në stadium, më dalë para tifozës, për 3-4 minuta, dhe që ata që të soshin dhe vazhdojnë dhe loja. E shumë penaltia nga lojtari Vucaj, ka pas një rritim të madh nga drejtues të Laçit, aty në moment edhe vetë lojtari Vucaj janë kthyer dhe janë në drejtimin tim, duke filluar të akuzuar që janë të agur, që janë të gjitha problematika që aty ka kërcit një kështu konflikt ata të tyre të ne tonat, unë për personalisht njët. Fjallë tila jo do edhe nga kategoria, jo probleme disi të nivellit ulta, ka rrit një konflikt aty, ka kaluar konflikt, ka kaluar dhe një konfrontim fizik, aty ka ardhë dhe delegati Besela, pa dashur atje ka ndodhë të incident. Dhe është abuzuar shumë me emrin tim e personalitetin tim. Për këtë gjë po shkohet përballë drejtësisë dhe fikseni të gjitha ato çka kanë ndodhur dhe si është e vërtetë. Kaplanaj akuzohet se gjatë ndeshjes Bylisi-Laçi ka goditur me mjete të forta në kokë zyrtarin e FSHF-s Besnik Çela. Gjarja ka ndodhur pas përfundimit të takimit ku presidenti i Bylisit ka hyrë në dhomat e zhveshjes dhe ka goditur zyrtarin e FSHF-s. Shefi i garave në FSHF, Besnik Çela, është dërguar menjëherë në spital ku ka marrë edhe ndihmën e nevojshme mjekësore pasi ka pasur dëmtime në kokë.